Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçika të mërkur në një deklaratë për mediat ka bërë medije se është ulur numri të infektuarve me Covid në Maqedoni. Filipçi në deklaratën e tij për mediat ka theksuar se ulja e shifrave vjen si rezultati masave anti-Covid. Në lidhje me vaksinimin, ai tha se ky proces shkon mirë dhe si deri tani janë vaksinuar afër 30.000 qytetarë. Këtu në sallën Boris Trajkovski sot përfundon vaksinimi i grupeve kritike dhe prej nesër vazhdon vaksinimi i personave të tjerë. Deri më tani janë paraqitur afër 120.000 persona për vaksinim. Në faqen e internetit vaksinacia.mk, tha Filipçi. Ai gjithashtu tha se në muajin prill pritet të arrijnë 10.000 doza vaksina Pfizer. Od kompania ta Pfizer preku nashë direkt në dogor në 19 i 26 april po 10.000 dozi. Nga kompania Pfizer përmes marrëveshjes sonte drejt për drejtë më datën 19 dhe 26 prill, do të vinë nga 10.000 doza. Kishim takim me ambasadorin e Kinës. Kemi informacione që pjesa administrative atje është përshpejtuar. Presim informacione nga ambasada e Rusisë për doza shtesë të vaksinës Sputnik. Deri në fund të muajit duhet të arrijnë edhe 76.000 doza të vaksinës AstraZeneca. Është shprehur ministri Filipçi. Sipas faqes zyrtare COVID-19, vaksinacia.mk deri më tani janë vaksinuar 29.263 persona nga 155.297 regjistruar. Përveç në Boris Trajkovski, pika vaksinimi ka edhe në 3 poliklinika në Shkup dhe në qendrat shëndetësore në 34 qytete. Instituti për Shëndet Publik dje njoftoi se që prej fillimit të vaksinimit kundër COVID-19 në Maqedoni më 17 shkurt, përfshirë edhe datën 11 prill me dozën e parë janë vaksinuar gjithsej 7.011 punonjës shëndetësor, 4.015 në Pfizer BioNTech dhe 2.996 Sputnik V dhe 5.857 nga të cilët 3.817 janë Pfizer BioNTech dhe 2.040 Sputnik V me dozë të dytë të vaksinës COVID-19. Vaksinimi i popullsisë për personat mbi 77 vjeç filloi më 31 mars dhe përfshir 11 prillin janë vaksinuar 8.330 persona. Nga 5 prilli, vaksinimi masiv filloi në pikën e vaksinimit në sallën Boris Trajkovski, ku përveç punëtorëve të vaksinuar shëndetësor, u vaksinuan persona nga popullata kritike, gjithsej 12.093 persona.